Të nderuar teleshikues, jemi në kohë prodhuar këtu në News 24. Data sot shënon 15 maj 2024, është ditë e mërkur, mes i javës, është dita 136 e vitit, deri në përfundim të këtij viti kanë mbetur edhe 230 ditë të tjera. Ne nisim pa humbur kohë me shtypin e ditës, shohim fillimisht titujt kryesor gazetës Panorama. Rikthehet rivlerësimi, pronat të afrohen me vlerën e tregut, propozimi i ri i Partisë Socialiste. Tatimi, majoranca, përmes një propozimi të deputetes Blerina Gjulameti, kërkon një tjetër rivlerësim të pronave në vend. Për rivlerësimin e pasurive të paluajtshme, propozohet që tatimi të jetë 3% nga 15% që paguhet aktualisht nëse shet pronën. Tatimi paguhet për diferencën e vlerës mes asaj të regjistruar në kadastër dhe asaj me të cilën shitet. Pra, nëse një pronë ka vlerë të regjistruar 50.000 euro, por shitet 100.000 euro, për 50.000 euro paguhet tatimi 15%. Ndërsa me procesin e rivlerësimit, vlera e pronës u afrohet çmimeve të tregut dhe paguhet vetëm 3% tati. Në faqen 9, gjeni materialin e plot. Spaki sekuestron 3 milion euro pasuri Olton Bistrit, i shefi operacionales me 10 shtëpi e 22 dyqane. Metamorfoza, verifikime pasurore ndaj Bistrit dhe familjarve të ti. Kryartikull i gazetës Panorama për ditën e sotme, Rama u aheq inspektoriatet, ministrive dhe paralajmëron tatimorët e inspektorët, jo gjobat befasishme bizneseve. Kryeministri tha se nuk do të ketë më karikatura duke ju referuar tatimorëve që do të shkojnë te dera e bizneseve për të marrë haraç. Në faqen 13 gjeni materialin e plot. Azgan Mërnica, vrasje efektivit policisë, rënea e FNSH në kërkim të autorit të krimit. Dosjet, kompensimi i pronave, një muaj afat për ankimimet. Libri dhimbja e Zia Çelës, midis qënjes baba dhe shkrimtar nga Shpendi Topollaj në faqen 14. Masakra e Shefqet Peqit ndaj 104 libohovitve dhe rezistenca e babare Gjepit ndaj komunistve në krat viktimave të pafajshme, nga profesor Uran Butka në faqet 16 dhe 17. Hapësira Opinion, Ditmir Bushati shkruan shpresa e tretur në zhgënjim. Fatos Çoçoli, fjalnaja absurde mbi Bankën e Shqipërisë. Opinioni fundit vjen nga Ardi Nurellari, njëkohësisht dhe titulli fundit i gazetës Panorama ditës sotme. Vlerat liberal demokratike dhe dialogu, pengesat ideologjike të Kurtit. Do ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme, e gjeni në çdo pikëshidhje të gazetave në vend, ndërkohë ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë përditshme me gazetën shqiptare dhe titujt kryesor të saj. Rama shkund tatimorët, jo më gjobat befasishme ndaj biznesit. Kreu i qeverisë paralajmëron reformën e inspektoriateve, bizneset që do të jenë korrekte me shtetin nuk do të kontrollohen. Ibrahimaj, qëllimi ynë nuk është penalizimi. Kryeministri, s'do të ketë më karikatura që vinte dera për kafe. Sondazhi Amerikan, 97% të anketuarve e quajnë korrupsionin problem serios në Shqipëri. Anketa e IRI në të gjithë Ballkanin, zëri Amerikës shqiptarët perceptojnë si më të korruptuar kryeministrin dhe qeverinë. Në faqet 2 dhe 3. Media greke, Kati Merini, reportaj për tubimin e Ramës në Athin, foli për qështjen qame në faqen 6. Meta i shkon Berishës poshtë shtëpis e mbajnë në arrest politik nga frika. E përshëndes doktorin për qëndresën e jashtëzakonshme. Tërko vendimi, Metamorfoza spak sekuestron 3 milion euro pasurit të i shefit operacionales. Hetimet zbardhe dëshmi e kunatës së 39-vjeçare Salma Arazi, po ta dje se do të mbytej bashkë me fëmijët, s'do ta kisha lënë kurrë. Dyshimet, ekzekutimi me plumë në kokë, një efektivit të shqiponjave në fjerë shoqërohen 12 persona. Dokumentet, ishte për ndjekurit, lista e re me emrat e 15.000 përfituesve, në faqet 20 deri në faqet 23 të gazetës shqiptare të ditës së sotme. Hapësira Opinion në gazetën shqiptare, Skënder Minxhozi shkruan autobuzet e Ramës dhe drafti i ri për marrëdhëniet shqiptaro-greke.
Opinioni i fundit, njëkohësisht dhe titulli i fundit i gazetës shqiptare për ditën e sotme vjen nga Fatos Çoçoli. Athin, Milano, Londër, Düsseldorf, vajti ardhje. Kjo ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare për ditën e sotme. E gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend, ndërkohë që ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë përditshme, me gazetën Telegraf. Demokracia pluraliste në letër, populli prej korrupsionit. Analizë nga Evdal Nuri. Korrupsioni dhe dhuna në bashkëpunim me njëra tjetrën po shterojnë burimet jetike duke sjell varfëri. Vendimet nuk merren nga populli, por nga një shtet i kapur nga interesa vetjake që ka zaptuar ekonominë, sindikatat dhe interesin kombëtar. Nuk kemi dëgjuar për politikë të varfër, politikan të varfër, dhe pse supozohet se janë vetëm rrogtar. Sa më të dëshpëruar të jenë njerëzit dhe populli, aq më lehtë mashtrohen nga pushtetarët, qofshin këto të korruptuar. Ndaj dhe fuqia e tiranis, po më poshtë fuqin e liris. Kërë artikulli i gazetës Telegraf, nërkohë më poshtë shkruhet gabimi i Mireles, ministre, po zhduk 724 monumente natyrore. Ministre e Kulturës Kumbaro, me një të rënd të lapsit, hedh 200.000 euro për gjetur një firmë private për të rivlerësuar dhe krasitur listën e 724 monumenteve natyrore që AKZM dhe bashkitë i kanë lënë në mëshirë të fatit duke u rënuar, në mënyrë që të heqin përgjegjësinë nga vetja se vlerësimi u bë nga privatët, ja çfarë fshet tenderi për monumentet nga aplikimi deri te anulimi. Faqen 6. Titujt e tjerë të gazetës Telegraf, velia i me kreun e ADF-s, shtohen dhe dy projekte të reja digjitale, piramida do të jetë qendra më e madhe teknologjike në rajon. Pasojat e vetingut selektiv, avokatët kërkojnë dorëheqjen e gjyqtare Sirena Gjoka, që u dëbua 10 vite nga Schengen, shtyhet seansa për Berishën. Komisioni Europian, Shqipëria nuk ka një datë për rikthimin e fondeve të IPARD-it, varet nga rezultatet e hetimit lidhur me opozimet me fondet. Aktualitet, Benet Beci nxjerr para edhe nga varrezat, i jep pagar 400 milion lek. Drejtoresha e spitalit Memorial avullon 260 milion lek shiringa, pagar. Qeveria krijon ministrinë e re me inspektor, taksidar për bizneset, reagon opozita, socialistët nuk kanë vullnet për reformën zgjedhore. Mjekësi nga doktor Zekri Palushi, si ta kuptojmë dhe trajtojmë diabetin e sheqerit të tipit 2, çfarë është glukoza, tipet kryesore të karbohidrateve, mjekimi, aktiviteti fizik dhe ushqimet që duhen shmangur. Dosier dhe histori, Kujtim Boriçi, shefat e shtabit ushtris në 80 vite, nga Spiro Mojsiu deri tek general brigade Arben Kingji. Bagjul Merkaj, kujtimet e Odise Paskalit për aktoren Pina Menikeli. Apsira opinion dhe koment, Damian Gjiknuri shkruan dimensioni kombëtar dhe politik i takimit në Athinë. Ndërsa titulli i fundit dhe opinioni i fundit vjen nga profesor doktor Bardosh Gaçe, i cili shkruan zhulati dhe luftëtarët e laboris. Të ishin titujt kryesor gazetës Telegraf për ditën e sotme, ne do të shohim tani një tjetër gazetë përditshme, gazetën Fjala dhe titujt kryesor të saj. Ndryshimet, krye prokurori kundër ministrit për kodin e ri penal. Krye prokurori Olsian Çela, gjatë raportimit në Komisionin e Ligjeve, tha se nuk është nevoja e një kodi të ri penal. Si pas ti, kodi ekzistues i plotëson nevojat që ka sistemi, gjithashtu. Për para deputetve zbuloj se qarku me kriminalitetin më të lartë për 100.000 banor është Vlora, dërsa me kriminalitetin më të ullët, qarku Dibër. Si pas ti, kodi ekzistues i plotëson nevojat që ka sistemi, ndryshe nga i që prezanton Ulsi Manja për ndryshimet në kodin penal. Titujt të tjerë, suplementi ekonomi, reforma e skemës së re të pensioneve, sfidat dhe perspektiva nga Eriola Hoxha. Dërsa një tjetër artikull, inteligjenca artificiale, transformimi i bankave me inovacione të zgjuara. Kodi zgjedhor, vota e diasporës, Ilirian Celibashi, mendim në Komisionin e Reformës.
Kreu i Komisionit Qendror Zgjedhor do të jetë sot në Komisionin e Reformës Zgjedhore për të dhënë mendimin e tij mbi dy pika kyçe: votë elektronike dhe votë për diasporën. Vota e diasporës është e rëndësishme, po ajsa edhe ata që jetojnë brenda vendit. Hapësira Opinion, gazetën Fjala. Pse i tërboj Athina këta turqit tanë këtu? Nga Frok Çupi. Eduard Gjokuda i shkruan: ekonomia mes Kinës dhe Europës pas vizitës së presidentit kinez. Meron Rapoport. Opinioni publik izraelit po ndryshon për luftën në Gaza. Ky ishte edhe titulli i fundit i gazetës Fjala për ditën e sotme. Do të shohim tani një tjetër gazetë përditshme, gazetën Dita dhe titujt kryesor të saj. Rama e përmendi në Athinë, kjo është historia e panjohur e Bubulinës. U lind në një burg në Konstantinopoj më 11 maj 1771 dhe ishte me origjin nga komuniteti arbëror i ishullit Hidra. E ama ishte pasardhëse e familjes bizantine Kokini. Ndërko kryeartikulli i gazetës Dita, një deklaratë shokuese, qëndrimi skandaloz i deputetit Luan Baçi për vrasjen e policit dhe dy pset e një veprimi të tillë. Vrasës i policit në fjerë pjesë e strukturës armatosur të PD-s për mbrojtjen e votës në 2021-in dhe pjesë marrës aktiv të dhuna para bashkisë të Tiranës. Faqen 5. Turma dhe bajlozët, një letër e veçantë gruaje për tragjedinë e Shkodrës. Faqen 7. Në tokën tonë, bajlozët nuk dalin nga deti, por i kemi aty mes nesh. I prekim çdo ditë, u japim kafe, u japim dorën, e ta shtrihen nga do. Këlthasin Hosana për antiheronjt. Skema fondi për pensionet, nga i cili përfitojnë 500.000 moshuar. Italia ndan 136.5 milion euro buxhet deri në 2032-shin pas marrëveshjes mes dy vendeve. Në Brëndësi do të gjeni kur është një protest antisemite, lëvizja studentore. Pas divorcit nuk paguajnë për fëmijët, një plagë sociale. Vargjet e Dukës, mos harroni bllokun dhe katër të rënët. Përsa titulli i fundit vjen nga rubrika e shëndetit, plani shtaditor që ndihmon zemrën. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë përditshme, me gazetën Sot dhe titujt kryesor të saj. Trondit Myslim Urrizi, ja tre emrat brenda rithemelimit që po presin arrestimin e Sali Berishës, si po kërkojnë t'ingullin thikën pas shpine në zgjedhjet e vitit 2025. Plasherit të rithemelimi sul me akuzat forta mes deputetve për pazare kurthe dhe njerës t'i infiltruar për dëmtuar Sali Berishën. Ilir Meta shton dyshimet se BKH i sekuestroj kompjuterët, sulmon Altin Dumanin pas dëshmis në prokurorinë e Tiranës për denoncimin se i kanë marrë serverin e të dhënave të Partisë Lirisë. Pas kërcënimeve të politikës, gati fortifikimi i SPAK, pritet Ersim Xhamash dhe dyer antipanik. Berisha Meta paralajmërojnë se do të dhunojnë godinën e prokurorisë së posaçme. Ligji i ri për rivlerësimin e pronave, qytetarët do të paguajnë 3% tatim fitimi në vend të 15%-shit në faqen 9. Përkohë shohim titujt të tjerë. Korrupsioni mban ende peng fondet e IPART 3, Shqipëria nuk ka ende një datë për vitin 2025, BE do të zhbllokojë grandet kur të arrestohet Frida Kriftca dhe zinxhiri drejtues i AZBR-s. GJKK shtyn seancën për aferën Partizani, ja pse Sali Berishës nuk i hiqet mandati deputetit edhe nëse mungon në parlament për më shumë se 6 muaj, flasin juristët. Ja qarku me kriminalitetin më të lartë dhe qyteti më pajësor në Shqipëri, prokuroria e përgjithshme zbar detajet e forta nga përgjimi i mbi 2600 telefonatave, zbulimi i 6 rasteve të korupcioni në zgjedhje dhe 44 dosjet që quan në SPAK. Hapësira Koment dhe Analizë, Ilmi Qazimi, Ki Inati njepi hakun. Dimitër Shtëmbari,
tre kamber në një derë. Gjon Neçaj, me qeverisjen vendore, shërbimet sociale dhe publike janë prioritet. Hapësira rajon dhe bot, Kosova drejt zgjedhjeve të parakoshme, nis lufta mes partive opozitare, zbardhen diskutimet e qeverisë me PDK-n, ja datat e propozuara, qëfar pritet të ndodhë në Prishtinë, brënda 25 ditve. Merë fund misteri në Kremlin, Vladimir Putin sekton fatin e numrit 2 të Rusisë, detajet nga posteri që do të mbaj dhe skema që po përdor ish presidenti për të nxjerrë përfundimisht jashtë loje. Historike në Europë, BE jep dritën jeshile paktit për migracionin, rregullat e reja strikte përçojnë bllokun, ja dy shtetet që kundërshtojnë, çfarë rrezikojnë vendet që nuk pranojnë emigrantët. Titulli i fundit i gazetës Sot për ditën e sotme, Rusia tregon Moskujt, prezanton raketën e re balistike. Vladimir Putin nuk do të mjaftohet me Kharkivin, ekspertët ngren alarmin, lufta do të shtrihet në Europë, ja shtetet që mund të bien të parat. Do ishin titujt kryesor të gazetës Sot për ditën e sotme, ne do të shohim tani titujt kryesor të gazetës më të madhe sportive në vend, Panorama Sport. Kupa e Ignatias Tirana feston për Europën. Një gol i ndrecës u jep trofeun e dytë radhazi Rogozhinasve. Kuksi flirtoi me shtesën. Presidenti Demrozi në delir, radha e titullit të dytë, duke u referuar kampionatit i cili është në fazën Final Four. Malota ja dedikon Duamenës, ndreca shënjestron Vllaznin. Propozim për martesë nga Sherri dhe premio 40.000 euro. Në faqet 2 deri në faqen 4 gjeni materialin e plot mbi fitoren e Kupës së Shqipërisë ditën e djeshme nga Ignatia në përballjen me verilindorët e Kuksit. Sulmuesi i Kuq, Skuka, Partizani të mund me emër shënoi në Final Four. Këpuca e artë, bala i Vllaznia, gjithçka për trofeu në fund. Sot me Apolonin në orën 16, flamurtari 200 milion lek për superiore. Çermen Valjev mund si rusi i Shqipërisë në listën e zezë të Ukrainës. Në faqen 12. Ndërkohë zhvillimet nga bota në gazetën Panorama Sport ditës sotme, Atalanta Juve Allegri mund të jetë e fundit. Titullin Angli, City rigjen Halandin dhe prek titullin. Spanjë, festa vazhdon, Reali argëtohet me Alavesh. Titulli i fundit vjen nga Interi nga Italia, Zaneti, Ibra i vështirë, ja si e refuzova Reali. Këto ishin titujt kryesor të gazetës më të madhe sportive në vend, Panorama Sport, për ditën e sotme e gjeni në çdo pikë shitjet gazetave në vend, ndërkohë që ne do t'i rikthehemi tani edhe njëherë titujve kryesor të gazetës Panorama. Rikthehet rivlerësimi, pronat të afrohen me vlerën e tregut, ky është propozimi më i ri i Partisë Socialiste. Tatimi, majoranca përmes një propozimi të deputetes Blerina Gjulameti, kërkon një tjetër rivlerësim të pronave në vend. Për rivlerësimin e pasurive të paluajtshme, propozohet që tatimi tjetë 3% nga 15% që paguhet aktualisht nëse shet pronën. Tatimi paguhet për diferencën e vlerës mes asaj të regjistruar në kadastër dhe asaj me cilën shitet. Pra, nëse një pronë ka vlerë të regjistruar 50.000 euro dhe shitet 100.000 euro, për 50.000 euro paguhet tatimi 15%. Ndërsa me procesin e rivlerësimit, vlera e pronës u afrohet çmimeve të tregut dhe paguhet vetëm 3% tatim. Propozimin e plot të Partisë Socialiste e gjeni të zgjeruar dhe të shpjeguar në faqen 9. SPAK i sekuestron 3 milion euro pasuri Oltion Bistrit, i shefi operacionales me 10 shtëpi e 22 dyqane. Metamorfoza, verifikime pasurore ndaj Bistrit dhe familjarve të tij në faqen 6. Kryeartikulli i gazetës Panorama për ditën e sotme, Rama u aheq inspektoriatet ministrive dhe paralajmëron tatimorët e inspektorët. Jo gjobat befasishme bizneseve.
Kryeministri tha se nuk do të ketë më karikatura, duke ju referuar tatimorve që do të shkojnë te dera e bizneseve për të marrë haraç. Azgan Mërnica. Vrasja e efektivit të policisë Renea e FNSH në kërkim të autorit të krimit. Në faqen 7. Dosjet kompensimi i pronave, një muaj a fat për ankimimet. Libri Dhimbja e zia qeles midis qenies baba dhe shkrimtar. Ka shpendi Topollaj. Masakra e Shefqet Peqit ndaj 104 libohovidve dhe rezistenca e baba Rexhepit ndaj komunistve në krat viktimave të pafajshme. Shkruan profesor Uran Butka. Hapësira opinion në gazetën Panorama. Shpresa e tretur në zhgënjim, shkruan Ditmir Bushati. Fatos Qoqori shkruan fjalnaja absurde mbi Bankën e Shqipërisë. Titulli i fundit, opinioni i fundit njëkohësisht në gazetën Panorama për ditën e sotme vjen nga Ardi Nurellari, vlerat liberal-demokratike dhe dialogu, pengesat ideologjike të Kurtit. Ky ishte edhe titulli i fundit i gazetës Panorama për ditën e sotme, e gjeni në çdo pikëshitje të gazetave në vend, ndërkohë tani ne do të shkëputemi për një hapësirë publicitare.